është eksperjenca ime parë në Kosovë në kuadër të projektit dhe ajo çfarë ishte e fokusuar gjithë dhëryrja ime ishte pjesa e Eco Label. Pra çfarë kemi duhet arrin hotelet për të marrë markën e cilësisë Eco Label në mënyrë të tillë që të jenë konkurruese në treg. Ka arritur momenti që tashmë dhe Kosova, ashtu se vendet e tjera të Bashkimit Evropian, të mund të dalë me një produkt të veçantë, ekologjik, në mënyrë të tillë që të tregojë të tjerëve që ne jemi të gatshëm të ofrojmë ato shërbime të cilat ofrohen në gjithë Evropën. Dhe pikërisht fillon procesi nga certifikimi dhe gjithë ky trajnim ishte fokusuar pikërisht në elementet e certifikimit të hoteleve, por më vonë edhe nëpërmjet bashkëpunimit me agjencitë turistike që kërkojnë këto elementë certifikimi.